Kryetari i bashkisë Maliq ka inspektuar punimet në shkollën e fshatit Zvez duke parë nga afër ecurinë e ndërtimit të terrenit sportiv. Prej kohësh ka qenë një kërkesë e Ministrisë së Arsimit për përmirësimin e terreneve sportive, që do t'ju shërbejnë nxënësve për zhvillimin e orëve të edukimit fizik. Sipas kryebashkiakut Gëzim Topçiu, është një investim i përbashkët me World Vision, që do të mundësojë kushtet e përshtatshme për 272 nxënës të kësaj shkolle, të cilët do t'ju vinë në ndihmë ndërtimi kësaj hapësire sportive për zhvillimin e orëve të edukimit fizik, por edhe një terren i cili po sipas Topçiut do të vihet edhe në shërbim të komunitetit. Ne po bisedojmë dhe me stafin pedagogjik për të bërë një shtesë me fondet tona për fushën e futbollit që të jetë paralel me të me bar. Ka nevojë për rrethim, po shikojmë të gjitha mundësitë tona financiare për ta realizuar edhe këtë sa më parë që edhe këtu fillim viti shkollor të ketë një teren sportiv të kompletuar dhe sa më afër fëmijëve, jo vetëm fëmijëve të shkollës, por dhe komunitetit të fshatit Zvez. E gjithë kjo hapësirë pas përfundimit të punimeve do të rrethohet me rjet teli dhe mur. Ndërtimi i këtij terreni sportiv është mundësuar nga bashkëpunimi me World Vision dhe Bashkisë së Maliqit, e cila ka vënë në dispozicion edhe stafin e ndërmarrjes së shërbimeve, të cilët po kujdesen për sistemimin e këtij terreni.